shpërthimin një bombule gazi u bë shkak për djegje në një banese në Shkodër. Ngjarja u regjistrua rreth orës 12:40 minuta në lagjen Ndërhut. Për pasoj, dëmet materiale ishin të mëdha, por fatmirësisht nuk pati të dëmtuar mes banorëve. Ishin banorët e zonës që pasi dëgjuan zhurmën e shpërthimit, njoftuan shërbimin zjarfikës, ndërsa zona umbuluaj gjitha prej rreve të tyre. Operacioni për shuarje në flakëve ishte i vështirë për efektivët zjarfikës, pasi shtëpia ndodhej në brëndësi të një rrugice që nuk lejonte hyrjen e automjetit. U deshën minuta të tëra që efektivët të neutralizonin flakët duke mos rrezikuar banesat e tjera. Sipas dëshmive, ngjarja ka ndodhur pak minuta pasi kryefamiliarja kishte mbushur bombulën 5 litrëshe të gazit dhe kishte vendosur atë në garazhin e shtëpisë në katin e parë. Si pasojë zjarrit të shkaktuar nga ky shpërthim, brenda në garazh është djegur edhe një automjet në pronësi të familjes.